Nisur nga arrestimi, një shtetasi shqiptar në Greqinë, në kryetari Partisë Demokratike Edi Paloka, denoncoi nga Selia Blu favorizimin që sipas ti, qeveria e kryeministrit Rama i bën krimit. Paloka theksoi se edhe pse ishte në kërkim dhe i dënuar në Itali, shtetasi ushtronte i lirë biznesin në Shqipëri. Brëmbon, u mësua se policia greke ka arrestuar një prej eksponentëve të krimit organizuar, antarin e bandës Aldo Bares, i dënuar në Itali me 21 vit e burg për trafik ndërkombëtar droge. Biznesmenin e lidhur ngusht me pushtetin e Edi Ramës, të quajturin Edmond Bego. Pavarësisht se ka qenë shpallur në kërkim nga autoritetet italiane, trafikanti ndërkombëtar i drogës, antari i bandës Aldo Bares, jetonte i lirë në Shqipëri, ku drejtonte dhe një biznes ndërtimi në mbrojtjen politike të kësaj qeverie. Pas ngriti dyshimet se këtë shtetas e mbron socialisti Taulant Balla, Paloka i bëri thirrje gjithashtu edhe prokurorisë të nisë menjëherë hetimet për mosbatimin e ligjit, duke e lënë të lirë shtetasin e arrestuar, duke u shprehur se heshtja e prokurorisë është mbështetje e krimit të organizuar.